O zët, a përshe brënçaljëm, bimen, tëft, u mërdhina, që mi bërë një 6 metra drumbile. Po mas pash drumë për zët, që mi bile dëpore, që aty më një 5-600 euro. S'ko heq. O zët, që ma brej pasterëm, bile që dime ta ka përse dalë në Shingjergj. O zët, që ma bile i taksirat, që ma i taksirat? Ja, s'ko. Jo, po do më mdollë në fokë, po shla zëtën. Qiko, nëllë mu qëtu. Zëtë, pas ka bua emër ti me ka unë na foka jam. Unë na foka jute. Po ti na foka jam, se ju luta zëtët për tonë asenet. Ti na foka jam. Gjus për tërë se dojë njështë, po të mërë po qëllë shpitem. Mua në shpitone, që? Po zëtët, ojtë, ojtë qikë mërë. Te unë, na foka jam ti. O, shkam gjithë, o, ka mërë që kjo. Qito ta që i zëtët. Qito une. O, po të rëmë në pas ka dojën. Po ma tronë në komën, kohë këmë ka sakatuar. O, është ka sështë e jutja zbohet kërë, jutja. Po mirë lypa, e mirë gjeta se lypa edhe taksirat. O.